Përshëndetje miq të dashur të emisionit Ju flet Prishtina dhe mirë se po takohemi edhe këtë shtunë. Sot do të flasim për largimin e mbeturinave në kryeqytet. Në fakt për mbeturinat e shumta që janë në të gjitha gati, në të gjitha lagjet e kryeqytetit, e besa përfshirë edhe fshatrat. Do të mësojmë nga drejtori i kompanisë pastrimi sepse është kjo situatë. Sa herë në ditë largohen mbeturinat nga kontinjerët dhe në fakt a janë të mjaftueshëm gjitha ta kontinjerë që janë të vendosur në kryeqytet. Po ashtu kemi përgatitur edhe kronika tjera, si dhe kemi rubrikën Eci në për Prishtinë. Drejtoria e Mirëqenies Sociale ka krijuar një përsubvencionimin e nënave lehona të varfra me nga 500 euro, i cili pritet të hedhet për votim në seancën e kuvendit të Prishtinës me 28 prill. Drejtoresha Adelina Sahiti po kërkon që ky propozim të votohet nga asamblistët. Vetëm për 3 muajt e parë të këtij viti, kosovarët kanë blerë 1.179 tonë me lule, të cilat ka kushtuar 1.300.000 euro. Shumë më shumë se në 2021, në të cilën vit u blen 1.012 tonë me lule, për cilat u shpenzuan mbi 335.000 euro. Nga 2019 deri në fund të 2021 ka qëndruar në tenderim asfaltimi rrugës Marren Fejza në laqen Mati 1 në kryeqytet. Sipas Halil Feziu, zyrtari i lartë në ndërtim në drejtorinë e investimeve kapitale, kjo ka ndodhur për shkak se kompanit janë ankuar në OSHP për fituesin e shpallur në tender. Komuna e Prishtinës ka vendosur që të subvencionoj lehonat të cilat janë me asistencë sociale në komunën e Prishtinës. Ky propozim vendim do të hidhet për të votuar në seancën e ardhshme të kuvendit komunal të Prishtinës. Veç qeverisë Republikës së Kosovës edhe komuna e Prishtinës do të dalë në ndihmë financiarisht lehonave. Kjo e fundit vetëm nënave prishtinase, atyre të cilat marrin asistencë sociale. Drejtoria e Mirëqenies Sociale ka përgatitur një propozim vendim për këtë subvencionim të cilin do ta hedh në kuvend për miratim me datën 28 të këtij muaji, kur edhe do të mbahet seanca radhës. Që të ndihmojmë atyre me një shumë 500 euro, pasi vese ato të marrin statusin e nënësëri. Kjo është një ndihmës që konsiderujmë është shumë nevojshme, shumë domosdoshme, të e pas parasysh që Komuna Prishtinës asnjëherë më parë nuk ka pasur një vendim të tillë, një mundësi të tillë që këtyre nënave të kësaj kategorie kaq të ndjeshme shoqërore të gjendet pranë në momentet pas lindjes. Të regjistruara si nëna lehona nga janari këtij vitit nuk janë shumë. Andaj drejtoresha e Mirëqenies Sociale, Adelina Sahiti, thotë se është planifikuar që kjo ndihmë të zgjasë për të gjitha nënat të cilat lindin fëmijë deri në dhjetor të këtij viti. Përafërsisht, përfituese të kësaj ndihme do të jenë rreth 70 nëna. Vendimi, nëse vetëm aprovohet në kuvendin komunal, do të ketë parasysh që do të subvencionohen këto nëna të cilat kanë lindur që nga janari i këtij viti dhe të gjitha ato do të thonë në mënyrë retroaktive do të paguhen. E për të marrë këto 500 euro gjithsesi që ka kritere. Do të jetë banor i Prishtinës, do të ketë certifikatën si banuese e Prishtinës dhe normalisht të jetë pjesë edhe e regjistrit të skemës sociale. Nënat lehona si pas Sahitit do të mund të aplikojnë me njëherë për marrjen e kësaj ndihme financiare në rast se ky propozim vendim kalon në kuvend. Emisionin e vazhdojmë me një kronik të përgatitur nga gazetarja Agan Hajdar Hoxha dhe mësojmë se sa blejnë lule prishtinasit.
Tani, miq të dashur, ju ftoj të ndiqni rubrikën Eci në për Prishtinë. Të dashur, jemi në rrugën e shumë përfolur të lagjës mati një në kryeqytet. Jemi në rrugën Muharrem Feza dhe para pak javësh ka filluar të rindërtohet kjo rrugë, do të do të bëhet me trotuare dhe pak do të zgjerohet. Do të ketë mundësi qytetarët që të lëvizin më leshëm, në fakt këmbësorët, ndoshta edhe makinat, por me plan është që në fakt, kjo rrugë të bëhet vetëm një kashe, kjo do ndodhë së shpejti. Ne sot në rubriken Eci në për Prishtinë do të diskutojmë me zotrin Halil Feziu, shef i sektorit të investimeve kapitale në komunën e Prishtinës. Me të do të diskutojmë për historikun e rrugës Muharrem Feza dhe si u bë që kjo rrugë të jetë një ndër më të diskutuarat në kryeqytet, e po ashtu do të mësojmë se çfarë do të ndodhë me të. Për momentin në rrugën Muharrem Feza janë të kryer punimet e sanimit të trotuareve, të cilat janë dëmtuar skajoret pas vendosjes së herën e parë nga makina të ndryshme të cilat nuk kanë respektuar rregullën e qarkullimit, apo si në rreth është ngarkuar me këtë. Kjo rrugë ndoshta në përgjithësi kështu të nisi si historik pak, edhe pse është bërë rrugë me histori, e ka historiatin nga vitit 2003, kur është bërë asfaltimi i parë i kësaj rrugë, edhe është kryer kanalizimi fekal në pjesën prej 500 metrave nga rruga B. Në vitin 2007 është vazhduar nga 500 metrëshi, me qëllim caktuar me komar një historiat shkurt të këtë rrugës, sepse është përfol shumë edhe është stër përfol për këtë rrugë. Është rrugë si është me të vërtetë është me ngarkesat më të mëdha në qytet. Frekuentojnë diku rreth mbi 10.000 banor, parafërsisht mbi 5-6.000 kjerë në dite qarkullojnë, mos t'i llogarisim edhe tjerët kjerë tjera që nuk kemë të banorve. Si e thash edhe ma herët, në vitin 2003 është bo asfaltimi 500 metrave të parë edhe kanalizimi fekal. Në vitin 2007, pas 500 metrëshit të parë, është vazhdu me kanalizimin fekal dhe atmosferik deri në matë, në dojgjën matë. Në vitin 2009, është bo asfaltimi mas 500 metrëshit dytë mbi kanalizimet cilët e më punu 2 vite ma herët. Në vitin 2018 është bërë planifikimi për ndërtimin e kësaj rruge, të llogaritë që ndërtimet e larta janë para përfundimit. Në vitin 2019, në planifikimin 2018 është shpallë tenderi për ndërtimin e kësaj rruge si pas projektit. Me të gjitha infrastrukturën për cilëse. Se ka sërti 2019-2022, aty të dashta me dalë. Çdo procedurë zgjat prej 1 deri në 3 muaj. Në procedurë të rregullt të tenderimit, në fazën e procedurave prokurimit. Kur ka ankesa, mund zgjat edhe me 5-6 muaj apo deri në 1 vit. I vetmi rast që na ka zgjat 17 muaj në procedurat prokurimit me ankesa të kompanive mes vete. Sepse nuk ka mund të kalu si procedurë ligjore dhe janë shqyrtuar gjitha ankesat në OSHP. Në momentin që OSHP-ja ka përzgjedh një kompani e cila i ka plotësuar kriteret, ja ka drejtuar komunës edhe ka fituar këtë tender kompania e cila është duke bërë ndërtimin. Po kthehemi prapë të 2018-ta, kur është bërë planifikimi, edhe në fillim të 2019-ës përcjellet për procedurat prokurimit. Në momentin që përcjellet për procedurat prokurimit, njoftohen të gjitha kompanitë publike, duke përfshirë KEC, UISELS, Termokos, nëse kanë ndërmend të bëjnë investime në rrugë, me kusht që mos të dëmtohet rruga pas ndërtimit.
asnjëra as reagon në ndërkohë deri kur shpallet fituesin e 2020. Mas 17 muaje. Me shpallin e fituesit para se fillimit të punimeve reagon Termokosi për një projekt në Bashkimin Evropian për vendosjen edhe shtrirjen e rrjetit të nxemjes qendrore. Me kusht që mos të dëmtohet rruga, i jepet leje Termokosit edhe pritet, detyrojmë kompaninë të pret derisa të shtrihet rrjeti i Termokosit. Në ndërkohë bën zgjerimin e rrjetit edhe ujësjellësi dhe kesi i zhvendos shtyllat elektrike duke vendos kanalin kablovik në toksor. Do të thotë gjitha këto kanë qenë me fillimin e punimeve me projektin për ndërtimin e rrugës. Do të thotë nuk ka mund me u fillu ndërtimi rrugës pa u kryer gjitha këto punë. Pasardhës së udhëheqjes së rrugës komunale është arrit marrëveshja me pronarët e parcelave ku kanë qenë ato lokale të cilat kanë qenë si pengesë në rrugë. Edhe ato lokale i patë edhe vetë janë zhvendosë. Është duke zhvendosur edhe trafoja që është prafësisht në mes të rrugës. Edhe kjo rrugë do të funksionalizohet në mënyrën më të mirë të mundshme sipas projektit të parapam. Domethënë 6 metra rruga, 2 metra një parking për automjete edhe 2 anë ka 2 metra asfalt. Domethënë 12 metra drejtësia të rrugës. Të gjithë kësaj, kur i shtohet edhe problemi ku pas vendosjes nga komuna e shtesës e parë të asfaltit, kompanive publike ju ndodhin defektet si kesit, pashtu edhe kur Prishtines, edhe Termokosit, defektet në instalimet e tyre. Edhe detyron të intervenojnë edhe njëherë në pjesët e defekteve të tyre cilat i kanë ngënë maherët. Dhe thotë edhe aty është një dëmtim edhe një banese jona. Mirë po gjithë kjo, e gjithë kjo do të sanohet dhe të rregullohet pas përfundimit të trotuareve me shtresën e dytë të asfaltit, të cilat besoj që gjatë mas festës së Bajramit duhet të vendoset të shtresa e dytë të asfaltit edhe të përfundohet definitivisht kjo rrugë edhe të mbyllet si histori e rrugës e tjetër rrugë funksionale në mënyrën më të mirë të mundshme. E shkakimin po e them edhe një herë, shkakimi i saj me këtë makineri të shumtë mund të bëhet vetëm me funksionalizimin e rrugës A, e cila shpresojmë nga viti i ardhshëm të funksionalizohet. Të nderuar miq, sot në studio, ashtu siç e paralajmërova në fillim, do të flasim për pastërti në kryeqytet. Në fakt për mbeturinat, më shumë për mbeturinat. Të ftuar në studio kam kryeshefin ekzekutiv të kompanisë pastrimi, zotrin Burim Kenmendi. Përshëndetje dhe mirëseerdhe në studio. Mirëseerdhe. Po shihen goxha që kontenierët po stërmbushen shumë shpejt. Shumë shpejt. Do të thotë është problem që qytetarët po edhin shumë beturina, po në ata kontenier të destinuar për banorët e lagjes, edhe bizniset po hedhin beturinat. Po cila është arsyeja? Po për momentin e kemë edhe një mungesë të kontenierëve. Po. Në qytetin e Prishtinës. Për arsye se gjatë sezonës dimrit dëmtohen shumë kontenierët. Një periudhë caktuar kohore kanë bërë apel edhe kanë investuar vetëm në kontinjerët e plastikës, që ka nuk o dalë që është e mirë. Nuk është e mirë për efikas. Se na nuk kemë reciklim beturinave. Po. Edhe shumica e furrave që bapturët e këta që ka përdurin lanë djekse që mjëre këto i hullin funditës kontinjer edhe kanë dëmtu për një periudhë 2 vjeqare kemë pas një dëmtim për 1400 kontinjerëve në qytetin e Prishtinës. Ta që kemë edhe një mungjes të po edhe me gjithë thatë, sa do kontinjera me qitë Prishtinë, për me pas një pasqyrë Prishtina pa mbeturinë, do të më bo orari hudhes mbeturinave në se cilën zonë qytetit.
që se shkohër orët në beturinave, na vetë du të me lonë ka një kamion të se cila piku jenë kontinjerat për mësë mi po qytetarët. Për ndryshe nuk mund është me operu. Aktualisht nuk ka orar. Orar të hudhjes prej qytetarëve nuk ka as një lagje, as një zonë, nuk e ka orarin kur e hudhë. Për pas shërbimin derë më derë që i bëjmë në përfshatra që e ka ndikusht martën, ndikusht tajtën, ndikusht tunën, në përfshatra kemë orar. Kurse në qytet ku ishtë dosh me pas orar, nuk kemë orar të hudhjes beturines, kamioni shkën e ka patrullë në atë zonë. Qështë funksionon kjo? Nuk kanë beturin, ose që ato që ka e shpraz. Asë një qytetarë nuk hudhë beturin me ku. Mrena 5 minutave, qënë pi gjumit qytetarë ta bindë, shkënë me të shpia, dolin me pikafe, merën beturin e gjumë prapë. Për atë arsye, kur Prishtina, që se zbët një orari, hudhës, kur Prishtina nuk ime post-poster. Ose, varianti tjetër, në se cilën, ku jenë kontinjerat, du të me loni kamion. Direkt mi a morë për i dore mi hudhën kamion. Këtë buta civilizume, këtë qytetet, sot që ka i shojmë në atë postra, kësene, e kanë orarin e hudhjes. Jo të mledhjes, se të mledhjes, po se po që dhëtë me postar orë. Po është orari hudhjes aj që e monë qytetin e postar. Që se e kemë për shemë o Dardanin, kanë hudhje prej orës 6 dhe në ora 9. Ato 3 orë, që se mbetë në beturi në Dardani, tani mundet me të fejsu qytetarë të se kompaninë pastrimi. Po kur s'ka orar të hudhjes, në shkën kamionin në Dardani, e kryjnë shërbimin, më në rani ore, jenë qytetarë tjerë që gjujnë në beturinë. Kur a i cikel nuk përmbyllë, dhe në gjithmonë ka beturina në për kontinjer, se nuk ka kontrol kur hudhën beturina, nuk ka orar kur hudhën. Për me pas qytetet, pas. A ke kërku në komunë të Prishtinës që me u caktu një orar, një regulore në fakt me u bo për këtë punë? Po mas paret punët e menagjimit beturina dhe du të me shku prej asë. Që në nënkuptan? Që në nënkuptan, problemi kryesor është, gjithë këta kamion që i shohim në për qytetë, të kry shërbim. Na nuk kemë një pikë transfer. Qyteti Prishtinës dhe toshmi pos dy pika transferuse. Qëka nuk kuptën kjo pikë transfer? Pikë transfer është një mini deponi, ta quajmë detore, ku kamiona që mledhin beturin, shkujnë shprozën aty, edhe kthehet automatikisht prap në shërbim. Kamiona tonë nuk kanë ku pikë transferuse. Na du të mi qunë deponi, një kamion cilë e mush, për shemë është 6 tënë, është 12 tënë, është qëfar dhe të nëzhe që është, e mush kapacitetin e ti, që e kamion du të mi shku mush pros dhe në Vileq, Mirazh. Për Mirazhit du me thonë du të me hine për këtë komunikacion, e me dolë prap për Mirazhit për deponis, e në shumicën e rosteve pësën edhe naj defekt në deponise, nuk e dija këni mor në erpomin deponis, qëfar gjeni është deponia Mirazhit. Pa infrastrukturë. Edhe njëti kamion du të mu këthuj mu lo, se tani kem për qytetarëve ankesa tjera, se kamionit që hinë deponi del me lëqë, del me erë, del... I njëti kamion du të mu këthuj në kompani mu lo, prap me vazhdu terenin. Që kjo është... Sa kamion janë dëmtuar, kështu dëmtuar, ngota? Shkret kamion dëmtuhën deponi, ose nguma, ose dëntimet ndryshme, se futen drejt për drejt, mbi mbeturina futen për më shprosë. Së përdu me fajsu këtu deponina, së kërkën, se deponia është njëtë në gjendje, do më onë që së morë kush me to, deponisë Mirazhit, ku na e bojmë shprozën e Prishtinës, a fati i ka skadu në vitin 2016. Sot jena në vitin 2022, ka 6 vite që e deponinë nuk është e përdërshme. Astë nuk ka përfiltrim të gazdrave gypa, thuhet 2016 një ka posë diku 4 milion litra metan gazë, një ditë prej ditë vaj gaz metan mundet me shpërthy, një ditë prej ditë vaj deponi mundet me rshit, largë të qoftë, zotë, të mujnë më konë punëtur të atje, si punëtur të deponi, si punëtur të pastrimi të bësh prodhin. Ajo është sot një bombë, që shë e kanë qujtë edhe grupi ekspertë dhe Gjerman, bombë ekologjike që e kemë shumë ofër Prishtinës. Qoftë se dojmë e përnukë me qytetet, mas pare du të mi caktu pikat e transfereve. Kamionat... A kanë komuna tjera po asë njëra? E kem në Lipjan edhe kem Drenas. Kamionat e Drenasit, i shërbejnë Drenasit, shkujnë pik transfer. Ndolje të Feronikli është një pik transfer, mundi me shku me vizitu. Aty shprozën. Pre atyhet e marin transporterat. Kamionat e në tjetër loj kamionve. Nuk jenë këta kamion që na i shujmë qytet, shërbimin që i bojnë. Jenë kamion transportera që ngarkohen dhe 20-30 tanë, e qaj kamion du të me shku në deponi. Jo këta kamiona, këta nuk jenë të prodhumë për me shku më shprozë në deponi. Këta jenë të prodhumë më shprozë në për pika transferit. Që në kuptëm, po dëmtuhën gogja kamionat? Kamionat dëmtuhën vazhdimisht.
e kem diku për mirëmbajtjen kamiona, kem shpenzimet, jashtë zakonisht moja 100.000 euro në mujna shkon, veç mi mirëmbajtjen kamiona. Lesi janë të vjetër, po edhe në qëfar kushte shkojnë shprazën deponi, shumit se 90% prishjeve na i marim deponi. A mund është me na tregu, realisht juve po thoni që situata mund të ndryshoj në rast se caktohet një orar për hedhjen e mbeturinave, po si që ndrën puna për mbledhjen e mbeturinave. Cili është orari, si funksionon në qytet? Por zgjidhet problemet. Mas paret, prej komunës Prishtines, kem bërë kërkes 100 herë, do të me najda një pjesë, një tokë, një vend. Unë nuk kam vend ku i qej, mas paret mbeturinat e vellimshme. I qujmë që të ka uqat e bëjlerat e që ka gjujnë qytetarë, se kjo nuk me merë kamione, se ta prish presën. Nuk du të mingarkun kamioneta mi quni vetë, na ilegalisht thujas, ilegalisht e shfrytëzojmë një pjesë të parkingu trafikut urban. Thashtë dhe ma herat, për me pas, du të me ndërtu sistem, du të më konë pika ku vendosen mbeturinat e vellimshme. Du të me da një tokë ku dorëzohen ose qojnë kompanit e ndërtimit, njerëz që renovojnë banesa, materialet inerte, do të më konë pikat e transferit, edhe këto do të më konë dome, jo bashkë me mbeturime, që kjo është do më konë qaj reciklimi që i mujna me bo, edhe pa bo në filozofit mëlle, edhe pa bo kiamet. Do të ka shkojnë të vëllimshmet, materialet e vëllimshme, do të ka shkojnë i nërtet. Që të mbeturinën që i marë në për kontinjer, të pak të një hekim që të që ka nuk mujna me menazgjuna, që ta prish kamionën, se ta qetë tullën, ta qetë këto, për me një herë ta prish presën, kërset, ceva, mullem i këthymi një nërrit cevën me vazhdu, se s'munësh me menazgju me këta kamionë, se prodhimin të në është, mos me marë materialin ertë, materialet furta. Te ororet, Prishtina nuk ka oror. Na mbledhin Prishtin 24 orë, ku të shuhim intervenujem. E kem marshutat e ororet, i kem këtu që ka i respektuim 5 herë në qytet, 6 herë në qytet, kjo rrug 3 herë, kjo rrug se sakt nuk i di se unë i menagjej 6 komune, nuk i menagjej veç Prishtinën, po e di që e kem një liber që e ka bu menagjeri Bortjes, Riza Selimi që po nëntena, është një liber 350 faqe me ororet e që është menagjohet në mbeturina në Prishtinë. Po sa zbatuhet ajo, ku është me zbatu, se të mene herë thu që mbeturina dojlin këto, se s'ka oror të hudhjes. Na në Prishtinë operojmë 3 ndryme, plus i kem njësit shpret, do më thonë që i thoi me kamioneta, me ku të shojmë bërdhëk, në në stop shkojmë të e hek, asë një pik, nuk ka orar. Për pas në zonat rurale, në fshatra, që i bëjmë shërbimin dherë një herë një, ose në ven edhe dy herë një, të ven të Prishtina, punojmë 24 orë, 24 orë punojmë, mrena orare që ka mujna me kry, që ka e në marshutat ku është mu vizitu, edhe tani bojmë intervenime, shmene një kamion, shko që atje, kishin mu shto, shko atje, shko këtu, shko këtu. Non stop punu dhe Prishtinë. Atëher, i bje që në fakta dhe kjo do një sharim, në kontenjerët aktual, cilët janë të vendosur në përlagjet të ndryshme të kry, qytetit është edhe një problem që vesh qytetarve, në visërive edhe në dhe bizneset. Edhe po... A duhet të ndahën edhe këto? Edhe, si qëndron këtu, cila është zgjidhja, cila është problemja? Zgjidhja kemë bo një periudhë kohore, para pandemisë dhe pandemija, për të thamë nashitit të anë i presistemit, e kemë provu si pilot projekt të kafet e vogla që i thojnë qatë pjesë qytetit. Edhe pa të bo që lokalet me bo një orar, me bo një orar 9, me bo në ora 11, ose me bo në ora 12, në ora 1, në ora 6, kure kanë ata fluksin e mështereve, ose kure është fluksin ma i madhe klientve që ju shkojnë, me bo një shprazje, po me këthas zi e me kamioneta, mos me që kamionin heq, që të pak të lokalet, mos me ngarku kontinjert. Me vendus thos të zi para lokaleve, marrë me kamionet, që me mos me ngarku kontinjert. Edhe sish. E patem provu, pat funksionu shumë mirë, tani ndodhe pandemija, tani ndodhe në sistemi, tash du të me njësë prapë, po kjo është doshtë më bë në rrugën Agim Ramadani, në rrugën B, në qytet, rruga Luan Haradini, kretë të rrugë është doshtë ashtu mi shërbim lokalet. Lokalet... A mund të abën ju? Sa keni në dispozicion kontinjert për këtë punë? Nuk, këtu në shkohet pa kontinjert, këtu këshim mujtë me shërby vetëm e thosëzi, se këta lokalet nuk kanë në një material të ronë, që i bëjnë hudhe.
shumica e hudhjeve thuaj që janë mbetje ushqimore janë kanaqet limenka çka pijnë, ato janë shumë të leta për me mojtë dhe kesja, edhe na kishim shumë me kryat punë edhe me keset zëdha. Me keset bërdhë. Keni planifikuar ta filloni ta zbatoni, ta provoni këto? Po, tash edhe kanë rrupu shtetin Prishtina, vynë edhe ne përkrojë për inspektoriatit Prishtine, se në qofë se dikush nuk i përgjigjet asaj thirrje, dikush do të me avu një gjobë, do të me bo një regull, ose tonë njajt, janon janë erk, dyjat nuk mujna me bo, dikush mës me hudh, do të me pas një pështetje edhe pe autoriteteve komunale. Këtë rast është inspekcione që ishtë dosh me avon, ka një vretje, që ta shëtutje, nuk bon me hudh kontenjera, e keni shërbimin e juj, se na kem edhe shumë biznesin, ju shumë një shumica, klient tom. Problemin e kem me marketet e mëdhoja, me këtu që kanë ka një kontrat falc, thojnë e kom bërë, edhe ajë ti mush, ajë asë nuk pagu, asë nuk ti mush. Me që ta e kom problemi, nuk e kom bërë me lokalin. A janë të regjistruar, apo nuk janë të regjistruar? E kanë obligim me pas një kontrat, bujën kontrat me kompani private, edhe i kem qindra filmime, qindra fotografi, që ja kem dërgu edhe inspektoriatit komunës Prishtinët, ata i mushin kontiner tonë, dyqane, marketet e moja, ta s'pëdu mi përmen me emën, për një ditë edhe ku mi përmen me emën, edhe ka një kontrol diku me një kompani private, dhe thotë jo, kur shkojnë inspekcionet, dhe thotë jo, nësë jam e pas të njëmë, asë nuk ka kontinjer, asë nuk, ku i ki qasin të në kontinjer të tua, ku i gjimë bënë të rina. Qatë e kompani, dhe më thonë, që i bëjmë bënë të rina mas shumë të të, na i mushin kontinjer, se lokalet e këtu, i kemë klientë, ta paguin, pak të mbile paguin, bëjmë bënë të rina kretë, për paguin, problemit i kemë të majtë, që s'paguin. Janë të regjistruar, me që se jemi këtu, janë të regjistruar gjithë pje qytetarët, faturohen të gjithë, sepse gjatë kësa jove, patëm një lajmë që vetëm 50% e qytetarëve, për shambull, janë të faturohen për shpenzimin e ujit. Po për mbeturinat, si qëndron puna? Të ujit? Ishte 50%. Të mbeturinat, si qëndron? Të mbeturinat, do të më konë jetë, si të ujit. Përse është kjo shifër? Kjo shifër është se në vitin 2018, Komuna Prishtine se ka marrin kasimin vetë prej qytetarëve. Edhe ka bërë kontratën e parë me kërëm e pastrimin. Komuna Prishtine si ka pagu për 48.000 klientë, një shumë prej 3,80 €. E ka nëllë një komision prej 90 centëve, qytetarët i ka fakturu për 4,70 €. Po regjistrim, në Prishtinë nuk ka bërë kur. Ato faktura shkujnë, kujna i shkujnë, kush e din që i shkujnë. Si mund të ndryshoj kjo situatë? Do të me buë regjistrim. Unë jem kryeshef në këtë kompani që 4 vjetë jetojt e banesa skandinove. Nuk është veç një banes, është kompleksi ndërtesave. Na nuk paguim. Asë nuk na vjen fakturë. Vete kom që regjistrimin, kur kush nuk buën regjistrim. Edhe këtu faktura që fakturojnë njërë pa u shalë. Te lojmë këto që farë probleme financore në ashka këto neve si kompani. Se këto do të me full qatë të misionet pësashme që është të më honë. Problemi kryesor është, nuk është demokratike kjo. Pse nona e me penzion, do të me pagu, unë e kryeshef i saj kompanije, nuk do të me pagu që 4 vjetë. Pse musën vjetë? A jena 2 qytetarë, a hedha jo ma paka, unë jemi përjashtuma. Kjo nuk është demokratike. Ose paguin kre qytetarët, ose mës paguin kërkush. Lete bënë komuna një studim, sa kushtën një tënë, mbeturinë, mu trajtu, edhe qatë tanë dhe t'ja pagun kompanisë pastrimi, që orë në e këna buë studimin, që kash kushtë të një tanë, sa tonë i kemë ledhë gjatë muje, që kash, orë në paret, kur kërësko me pagu. Edhe këto faktura që nga kanë shru, asë një landë nuk e kanë shumë për mbarem, shumica qytetarëve s'kanë pagu heqë, edhe këto e në paret humbëna. Sa është, për atër së shkjër shifër? Mujnë me konë 10 milion euro, që si ka një kasu komuna për këto 4 vite. Për 4 vjetë është 10 milion euro? Munët më konë, se nuk i kam ato shenime, nuk e di, ju nuk e di... Sa i kam borë qytetarët aktual? Kompanisë tonë aktualisht të më honë që tashë e nëzorëm me do 31 mars, në i kanë borë anvistri që në qytetarët, lokalet, kontratat e veçanta, edhe institucionet, një vlerë... Që institucionet më shumë? Shumit që institucionet me kanë bërgje... Publike, shtetërore. Publike, shtetërore, kënë kuptuat institucionet, është një bërgjë diku që ja kanë kompanisë për 20 milion euro. Plus e kemë, kër o bo me kryeministri Isa Mustafa, kër ka morë vendimi për foljen e bërgjeve, për kompanisë pastrimi 10 milion euro në folë.
Kurse neve nuk na ka fal një bërë që ja këna pos deponis, që ka është të na ngarku ta shikur të fundit i kem edhe problemet. Për... Sa e keni aktualisht borqin? Po në vitin 2019, mun ka arë vendemi furmes të prem, prej gjykatës, me apagu deponis 1.3 milion euro, që s'kan pagu për para kompania pastrimi, edhe nemen kamotave një 300.000 euro. Mërëna një periude, prej vitit 2019, deri sot, i kem pagu 1.3 milion euro borgjin e vjetër, borgjin e 10 vite që s'o pagu heq. E tash ti? E tash kem ngec, si vit, në fundin e vitit 2021, kem ngec për diku 300.000 euro borgjin, a kem borgj 3. Edhe na kanë met, se kem pas një programem, na kanë met edhe 300.000 euro borgjin vjetër, kem parafërsisht diku, po problemet i kem e këtë 300.000 euro, nësa 300.000 euro në tjetër e kem programu me na vjen një faktur 12.000 euro në muja, ato e paguim regullisht, po problemi është me qëtë borgjën që na kam ledh. Edhe pandemia, që ka na kanë diku, se te pastrimi, është një problem tjetër të kompanit e menajimi beturinave. Na nuk e kem qasje si keku, keci, po. Me ashkyq. Unë nuk më me shku një lagje, me thonë, këta gjyza që të orëve s'paguin, këta paguin, pe marrë vesh një kontinjer, dy kontinjera pilose, 60% s'paguin, këto vesh 30% paguin. Na do të me kry shërbimin, kur kujna nuk mujna minal shërbim. E kena një formë që na e ka ofru institucionet, është përmbarimi. Edhe përmbarimi ka dollë dhe me thonë që është i dështum. Pse? Pse te na një klient, nuk një kom 100, na i kem ndiku 130.000 klient. Një lonë dhe jona, unë të me pas lere 150 euro. Ska pagu 3 vjetë një qytetarë edhe dërgujem. Po 150 euro nuk mirët kërkësh. Ai qytetari bën prapsim, prapsimi shkon gjykatë. Gjykatë si kur të mere, këqyrë, thot 150 euro, le këtë lonë se ka vakt me pritë. Kem dërgu për mi 40.000 lonë. Në përbarim, prej viti 2016, nuk i kanë realizu për mbarus as 22% lonëve. Shumica të në gjinde në më thonë për gjykata në për shtetë, për që të burgjën që jemi të fulë që ne ka 20 milion. Të në rrugë ligjore i kem njek. Ne kem pagu në shta për mi 1 milion euro edhe për mbarust. Se a foti ku hori të në është nën mu i kalen, e kena pagu edhe për mbarust, nuk i kem jetë bërgjas për mbarustve. Dhe të len lëndë që e kanë marë, kushtën 37 euro, një lëndë me qumë për mbarim. Unë e një klient që s'pagu një vjetë që rëzikoj mu më parashkru. Me humbë, do me thonë ato, një klient që s'pagu në është 56 euro, një vjetë. Ta është du të me bua edhe me motë, a dhe me pagu edhe 37 euro për mbarusin, a që atë me bua me këtë punë. Cila është situata aktuale financiare e kompani? Sa kanë diku gjithëto të lëshe që ju po i thuni që do shta më stjetë stabile? Situata është jashtëzakonisht e keqe. Para kolapsit? Jo, kolaps, nuk thëmë se kur na në shta kretë detyrimi që ka i kemi, kemi 500.000 euro detyrimi ndaj furniturve, deponisë, kretë, e neve na e ka 20 milion bërgjë, nuk mu i me thonë kolaps, se na e, te kalujem për mi 50 herë, shumën që a neve na detyruhen, me që ka detyruhen na. Kompania pastrimi mundet mi posë bërgjë dherin 5-600.000 euro, kretë furniturve, kretë institucioneve, edhe deponin të e përfshrin to, jenë që kasë, që kjo shumë është. Në e kemë kanë diku 700.000 euro fakturimin mujor. Dhe cila është gjendja financiare e kompanisë? Është e keqe, jo në ro, në kriza, si të ndodhë një krizë, problemet kryesore në është foqe neve. A keni para për me marë me naftën, me marë në ko, për gjithë kamionet, që rrugat punëtorve me udalë me ko gjithmonë? Naftën e rrugat e punëtorve, jem të folë për probleme për investime. Më neve, sa nga shkaktën problem, nga shkaktën problem mës pagesa qytetarve, edhe nga shkaktën problem prishjet. Që duhet me investu për me i regullu, po, me riparu? Nuk është problemi veç me investu në prishje. Që ofse një kamion prishjet në teren, i njëti du të muhtuj mu investu e mu nëreqa e pose po, po ta një në dhe orë shtes punturve na, nuk, që ata puntur du të minal me punu ma vonë. Edhe me i pagu? E me i pagu punturët. Probleme ta një shfoqen sa të pika mi ngarkuhen.
Tani qaj kamion që i kish mujt me kryu atë pik, për shemë, nuk mundet me kryu, du të me qullet kamion tjetër, sa i stërëmbushet, edhe këta ka një kapacitet. Si mund dalë nga gjithë kje situatë kompania pastrimi? Me pagu qytetarët, me na i kryu obligimet. Sa ma shumë na i kryu në obligimet, na qatë shërbim ma cilësorë dhe. Cële është bashkëpunimi që e keni aktualisht me komunën e Prishtinës, me qeverisën e re? Në komunën e Prishtinës e kem kontratën që e kem vazhdu pa u shalë që shka qenë vitin e kalumë, për me dhe në kohë qeverisës të re me po me qka kënë të balafaqu, po në këtë formë dhe me thonë që se kretë shmime t'ju në hypë. Ti po vetë për krizën financiore, une nuk komuj mi bu klientë. Qëta që ka i kom, i kom. E kom një fakturë 4-7 qytetet tjera, edhe kom një fakturë 30 me komunë Prishtinës. Edhe vjen qmimi naftës. Rritët. Rritët qmimi naftës, edhe mu më kushtër nafta 2 fesh, një muj. Unë atë pare 2 fesh, nuk kom ku i marë, kom pas ku mi marë 70.000 euro në muj me pagu naftën. Po ta që po më vjen 105.000, 120.000, ku mi marë në ato pare. Unë e klient nuk mu i mi shumë mu. Qatë a klient i kam, qatë fakture i kam, qatë i kam mune. Rritët qmimi hekure, ta shku dhe 520 euro në kontineri hekure. Qysh kom i blion e ta kontineri mi zavendësu në komunë Prishtinë që i vim për 1500. Ku mi marë ta shatë o pare, se o hyp qmimi hekret, jo në hyp qmimet e kretë pjesëve të këmbimit, o rritë transporti, kjo nuk kanë duhet veç me luftë dhe në Ukrahin, kjo kanë duhet gradualisht prej pandemisë. Në shmimet në shku vështë të hypë. Ne e kemë të njëjtin shmim. Në qovë se, kompanisë pastrimi, 6 komunat, nuk morin vendim, se na nuk kemë asë regulator. Uj e ka regulatorin e vetë, rrume e ka regulatorin, na s'kemë asë regulator. Te na du të me morë vendim asamblet komunale, në qovë se nuk e rritin shmimin, në 6 euro, pri 4-7. Nuk është këtë shmim do me honë që i rritet shumë. Që se rritet rryma 100%, ne jem të e lybë një tarif fikse, 1 euro e 30 cent. Që se nuk e rritim qmimin 6 euro, nuk na me mujtë mi përbalu mu këtë qmime, nuk na me përbalu mu asë me pagu kërgjë. Këna mi bu pagat edhe naftën, edhe asë prishet këna me mujtë mi. Jënë shpenzimet që jënë të shku. Keni bo kërkes në gjithë këto komunët që imbuloni, që të flisni me ekzekutivin që t'jap një propozim, për ngritjen e qmimit, Lipianit, Drenasit, Obiliqit, Podujevës, Prishtinës? Gjitha komunave, ja kom që kërkesën për ngritje qmimit, ja kemi dërgu me arsvetime. Dhe cila ka qenë përgjigja? Nëjse, dojtash nuk është... Dojtash nuk kemë në përgjigje, prej komunës Fushkosovës e kom një sinjal që do të realizohem ngritjen e qmimit, po me gjithat na jem kompani që shërbim në 6 qytete, në që fëse nuk koni vendem unanim për 6 komunave, të në dolim edhe Qesharak, sepse qytetori Fushkosovës njëtës kompanijë mi apagu 6 euro, e qytetori Podujevës mi apagu veç 4-7. E kem edhe këtë problemi, do me thonë që du të me pas një konsenzus për 6 komunave për me ngritë qmimin. Ose të njëtën ku me në subvencionu, jo me në subvencionu qka s'na takon, po ngritë qmimi i naftës, subvencionan a naftën këtë muj, për qa qëto rritë. Ose subvencionën anë prishet, ose subvencionën anë kontinjerat, ose subvencionën anë diqka, ose rrit në shmimin, se na për nërëshë nuk mujmi përbaldu. Zotë Rui Kelmenti, ju faleminderit shumë që gjithët kosë të tjeni dhe misafirë në studio, dhe tëtë kemi biseduar vetëm për problemet e shumë ta që i konë në menagjim të mbeturinave, të fakt me largimin e mbeturinave, kompania pastrimi, dhe kuptuam gjithë një situatë e vështirë, po të shohim se çfarë cili do të jetë reagimi i gjithë komunave që ju i përfshini. Ju faleminderit shumë. Miq të dashur, ju ftoj të ndiqni një kronikë tjetër të përgatitur nga Agan Hajdar Hoxha. Këto pamje tregojnë se në parkun e shtetit në Lagjën Dodona ka ketër. E tashme, këto kafsh po shihen në më shpesh parkut tani në pranver. Vizitorët po thonë se ka kohë që kanë filluar të miqësohen me ta. Nuk largohen në farë pinjes, edhe me njeka, edhe me i bojgjëm, kapet në ndroj, në pisha, e na këtu jenë të shumë, dalëm e hupëm kohën pa, pensionerë. Po, është kitra, një, thujnë se janë 8, unë e kom pa një.
një kitër, edhe ajo është e zezë, një është e hemtë. A kini po vetë kitër? Po, që tu, që mund me ndodhë tash dhe lejtë s'ngu, sa jës, s'ki problem pisojna. Ka lanë nga në hivë në lesë, s'ko problem pisojna. Se sa të t'il janë, nuk dihet, por vizitorët thonë që po gjallërojnë e japin një shi parkut. Këtu, veç kjetrave ka breshka, pëllumba e pa tjetër edhe qenë endat. Zonja dhe zotri, kaq kishim përgatitur edhe për këtë edicion. Mos harroni se neve mund na gjeni në YouTube duke kërkuar Ju flet Prishtina. Me këtë emër na gjeni edhe në Facebook, si dhe në portalin klankosova.tv. Miru pafshim deri të shtunën e ardhshme.